Ashtu si çdo ditë, avokati i Sokol Mëngjesi u drejtua kopshtit pas krave të mi për të dërguar djalin e tij të mitur, por mëngjesin e kësaj të mërkurë, ai u përball me një sulm fizik nga 3 persona që i shkaktuan atij fraktura në kokë e në trup. Ngjarja u regjistrua rreth orës 8:50 në rrugën Pjetër Bogdani në zonën e Iç Bllokut, sapo Mëngjesi la djalin e tij në kopësht. Në dalje 3 persona të pamaskuar, por me kapele në kokë, janë afruar dhe kanë goditur disa herë me grushta avokatin, e më pas u larguan me shpejtësi. Momenti është fiksuar nga kamerat e sigurisë, përmes të cilave policia ka identifikuar një nga agresorët, i shpallur tashmë në kërkim. Ky i fundit shfaqet në pamje filmike teksa largohet nga vendngjarja së bashku me dy autorët e tjerë me një automjet. Ndërkohë, sa i takon avokatit Mëngjesi, ai ndodhet në spitalin e Tramës ku mësohet të jetë në gjendje të stabilizuar shëndetësore. Deri në këtë fazë, policia dhe prokuroria ende nuk kanë arritur të marrin atij një deklarim lidhur me këtë ngjarje, çka mund të hidhte më tepër dritë në zbardhjen e shkaqeve të këtij sulmi. Burime bën me dije se po analizohen disa pista, mes të cilave dhe një çështje pronësie.